Deputetët e Parlamentit Evropian kanë miratuar të hetin rezolutën ku kërkohet hetim ndërkombëtar për parregullsitë raportuara në zgjedhjet parlamentare dhe lokale në Serbi me 17 dhjetor. Pro rezolutës kanë qenë 461 eurodeputet, kundër kanë votuar 53 deputet, prej eurodeputeteve sa ishin në sallë 43 prej tyre kanë abstenuar. Parlamenti Evropian përmes rezolutës tashmë të miratuar i ka bërë thirrje Komisionit Evropian që ta dërgojë një mision ekspertësh në Serbi, i cili do të vlerësonte situatën dhe kështu do të vendoste themelet për një dialog social që do të rivendoste besimin tek institucionet. Në rezolutën nohet dhe mungesa e përgjigjes nga institucionet serbe ndaj dyshimeve të rënda për përfshirjen e qeverisë në manipulime dhe abuzime zgjedhore, që rezulton në mosndëshkim dhe garanton vazhdimsi në kësaj praktike. Rezoluta gjithashtu fton institucionet që të hetojnë dhe ndëshkojnë përgjegjësit për çdo akt kriminal gjatë zgjedhjeve, si dhe sulmeve ndaj studentëve. Ndër të tjera, eurodeputetët në rezolutë kanë bërë thirrje për pezullimin e financimit të Serbisë nga BE-a, nëse autoritetet serbe nuk janë të gatshme ta zbatojnë rekomandimet kryesore, zgjedhore ose në gjetjen e hetimit, tregojnë se autoritetet serbe ishin të përfshira drejt për drejt në vjedhjet e zgjedhjeve. Qeverisë së Serbisë i kërkohet gjithashtu që të bashkëpunojë plotësisht dhe në thelb me OSBE-n, Bashkimin Evropian dhe Këshillin e Evropës. Predra Krejc nga Qendra për Stabilitet Social ka thënë se nuk pret mënyrë absolute që vendet perëndimore të jenë më kritike dhe më të ashpra ndaj Prishtinës në seancën e jashtëzakonshme të Këshillit Sigurimit të kësaj dinte. Kushtuar situatës aktuale në Kosovë krahasuar me qëndrimet që ata zakonisht shprehen në seancat e rregullta të Këshillit Sigurimit, ku shqyrtohet raporti 6-mujor për situatën në Kosovë, mendoj se vendet perëndimore do të vazhdojnë të përmbajnë qëndrimet e tyre që kanë pasur më parë do të vazhdojnë atë drejtim. Ndoshta do të ketë kritika ndaj kurtit përmes disa kanaleve të tjera siç ka pasur, por këto janë kryesisht kritika verbale, nuk ka veprime konkrete dhe sankcione Rajit, pavarësisht retorikës pak më të ashpër në kurisë të Prishtinës në ditët e fundit, lidhur me zbatimin e vendimit për heshin e dinarit, shtetëtarët e Këshillit Botëror që kanë njohur Kosovën, nuk do të thonë se në seancën e New Yorkut se ata avokojnë që dinari të mbijetojë në Kosovë. Ata mund të thonë se avokojnë që periudha e tranzitit të jetë më pak më gjatë në mënyrë që komuniteti serb të përshtatet me rrethana të tjera, sepse ata nuk e vënë pikpyetje për arsyetin e rrethanave të reja, por mënyrën se si prezentohen ato. Nëse tani do të thonë komuniteti serb ende ka drejtë përdor dinarin sepse Kosova është pjesë integrale e Serbisë, sigurisht që nuk do ta bëjnë. Bloku mori një vendim të cilën nuk e shurtoi, dhe pse qeveria në kryeqytetin e tyre e ndryshoi disa herë, por qëndrimi ndaj njohjes pavarësisë së shpallur në mënyrë të njëanshme të Kosovës nuk ka ndryshuar, potencoi politikani. Sipas Rajit, është të vështirë të pritet njoftimi përbashkët nga anëtarët e SBS-s pas seancës së kësaj të njëjtë.